Historia jonë, e shkuara, e sotmja dhe e nesërmja, nuk janë gjithë tjetër verse halkat e një zinxhiri që nuk mund të kuptohet si i tillë në rast se shkëputet njëra prej tyre. Pjesë të identitetit tonë qëndrojnë aty, të fshehur mes këtyre halkave, mes mjegunajës së shekujve, e hera herës, dalin në dritë përmes këtyre dokumentave që i ruan ky institucion. Vetëm pak kohë më parë, Arkivi Qendror i Shtetit në bashkëpunim me Shtetin Turk nxori në dritë një botim mjaft interesant mbi fermanët sultanor, që në fund të fundit hedh dritë mbi mjaft probleme dhe raportet të Shqipërisë dhe shqiptarëve me Portën e Lartë. Historia thonë se ka nevojë të rishikohet pandërprerë me qëllim që t'i shërbejë vazhdimisht së ardhmes. Por ky rishikimi i historisë mbi dokumenta reale, më shumë se një iniciativë përgëzuese në rastin e botimit të këtij libri, është një nevojë për të mësuar të vërtetat e fshehura rrjetave të 500 viteve. Në arkivat e Shqipërisë, përveç disa dhjetra dokumenteve të tjera të rëndësishme, gjendet edhe një koleksion mjaft i pasur i fermanëve sultanor. Në këto arkiva, pikërisht këtu, ruhen 45 fermane originale perandorake dhe rreth 70 riprodhime fermanesh të tjerë të dhëruar nga arkivat osmane. Veç këtij koleksioni në fondet arkivale, ruhen edhe 600 fermane të kopjuar shekull pas shekulli dhe vit pas viti në sigjilatet e sherijeve të qyteteve kryesore. Fermanët përbëjnë elitën e dokumenteve të krijuara prej administratës osmane. Burimet osmane në këtë rast në shërbejnë për të parë më qartë dhe për të hedhur dritë mbi një traditë tolerance që pas ka ekzistuar brenda suazës së perandorisë otomane, jo vetëm në raport me shqiptarët, por përgjithsisht me pjesën europiane të ish perandorisë otomane, ku popullësia ishte e ndryshme për nga burimi, etnia, gjuha, feja dhe tradita. Megjithatë, e parë më gjerë botimi i katalogut të fermanëve sipas studiuesit profesor Shaban Sinani nuk është thjesht një luks. Impakti që ajo ka me të sotmen është mjaft evident. Zgjerohet baza e të dhënave për të gjykuar mbi raportet shqiptaro-osmane që kanë qenë raporte relativisht të gjata prej afro 5 shekujsh. Nuk mund të shkruhet historia e Shqipërisë, aq më tepër nuk mund të reflektohet ndaj kësaj historie. Për ta bërë më relative, për ta bërë më të sakt, pa pasur një bazë të re të dhënash. Ne u përpoqëm që me botimin e katalogut të fermanëve të Shqipërisë, të bëjmë të ditur njerëzve që janë të interesuar për këtë fushë, se ekziston kjo pasuri, ekziston kjo lëndë, dhe çdo ferman ka një informacion mjaft të ngjeshur, mbi bazën të cilit mund të gjykohen edhe vetë evolucioni i raporteve midis shqiptarëve dhe perandorisë osmane. Por nëse për hir të parë këto raporte shihen në dritën e dokumentave reale, është merit edhe një pjesë mjaft mirë studiuesi shqiptar, njohës të osmanishtes, të cilët zbulojnë për ne misterit e asaj periudhe, vullnetin e padishahut, urdhrat dhe njëkohësisht hapësirat e interesit të perandorisë më të madhe në të gjithë rajonin e Ballkanit. Në epokën para otomane, ky vend njihej me emrin Gadishulli Ilirik. Geografët e pagëzuan atë me emrin Hemus, slavët me emrin Stara Planina, kurse otomanët me emrin që i ka mbetur edhe sot e kësaj dite, Ballkan. Duke filluar nga mezi i shekullit të 14, shteti Osman doli si një fuqi e madhe, jo vetëm nazin e vogël, po me një kërcënim serios edhe për Ballkanin. Sigurisht që brenda një kohe të shkurtër, ky shtet i fuqishëm për një arsye, për shumë arsye, midis cilave edhe për shkak të përçarjes që ekzistonte në gjirin e princave ballkanik,
arriti që brenda disa dekadash të vendos nën kontrolin e tij, nën sundimin e tij, një pjesë të mirë të tokave ballkanike, përfshirë këtu dhe tokat shqiptare. Kështu që sigurisht që një rezistencë e fuqishme u bë nga ana e bujarëve ballkanas dhe shqiptar. Megjithatë kjo rezistencë e kulme të së cilës janë betejat e tilla siç ishte ajo e Kosovës e vitit 1389 rezultuan me humbje fatale dhe si përfundim brenda disa dekadash edhe të shekullit të 15 sundimi Osman u vendos në pjesën më të madhe të hapësirave ballkanike. Përfshi këtu edhe tokat shqiptare. Në të vërtet, hapësira ballkanike ka zënë një vend të veçantë në perandorinë osmane. Njerëzit e kësaj hapësire në raport me portën e lartë kanë luajtur një rol të rëndësishëm në qeverisjen e kësaj perandorie. E ky intensitet komunikimi midis qendrës së perandorisë dhe një prej periferive të saj më të larkta tregon se hapësira shqiptare në dukje e shkret ishte një vend në vëmendje të perandorisë. Kjo për faktin, edhe për shkak të kokëngjeshjes së shqiptarëve, të cilët vazhdimisht i sillnin perandorisë probleme, luftra, kryengritje. Ne kemi dokumente që vërtetojnë shtrirjen e sundimit Osman dhe në tokat shqiptare. Dokumentin më të hershëm kemi një regjistër defter Osman të viteve 1431-32, i cili për fat të mirë është ruajtur deri më sot, një nga dokumentet më të rëndësishme që regjistron tokat shqiptare që u përfshin në formacionin e parë administrativ që kriju në Osmanët në Balkan, në Sanxhakun shqiptar, i cili përfshin të toka nga Çamria në jug deri në Kruj në veri dhe jepen të dhëna të shumta me karakter ekonomik, politik, demografik që vërtetojnë më së miri shtrirjen e sundimit Osman në këto toka dhe aspektet social-ekonomike dhe politike të shoqërisë shqiptare tashmë të vendosur në sundimin Osman. Nga mjekullat e kohës, për këto hapësira vinë deri në ditët tona si dëshmi originale, këto dokumenta, ose të quajtur ndryshe, këta ferman sultanor për Shqipërinë dhe njerëzit e saj. Po, çfar ishin fermanët? Çfar dëshmonin ato? Ishin një nga kategoritë kryesore të dokumentacionit Osman, të dokumentacionit të prodhuar nga Stambolli, pra nga qendra e perandorisë, qendra e shtetit Osman. Fermani ishte dekret sultanor i formuluar për çështje të caktuara, pra që jepte vendimin, transmetonte vendimin e kreu të shtetit Osman për çështje të caktuara të natyrës politike, ekonomike, sociale e tjerë, dhe që u përcillej për veprim strukturave vartëse në çdo provincë të perandorisë. Fermanet, për shembull, kishte natyrave të ndryshme, fjala vjen për probleme, le të themi, emrime, shkarkimesh, dhënje timaresh, apo megjithse edhe këtu kategoritë e këtij dokumentacioni, e dekreteve pra, sigurisht kishin nuancat e tyre. Për shembull, dhënja e timareve, emrimi në postet caktuara etj. Bëhej me një kategori të veçantë dekreti i cili quhej berat. Nuk ndryshonte nga fermani në esencë, por destinacioni, çështjet pra për të cilat formulohej dokumenti, i jepte emrin e veçantë berat. Tek sa i bëzhgoj me vëmendje këto dokumente që vinë nga shekuj
kuptoi i qartë se çdo vul dhe stem përfaqëson një perandor. Kjo për shembull është firma dhe vula e sultanit, e me që dëshmohet prej dokumenteve, kjo firmë dhe vullë qëndronte në filim të çdo fermani, pasi vetë sultani nuk hithte kur firmën në fund. Studiuesja arkivit, Nevila Nika, më tregon një tjetër kuriozitet për fermanët, dhe kjo kuriozitet i ardhur nga të tjerë studiues për para saj. Çfarë është në fermanin e sultanit, ajo shenja e famshme lartë që sigur e përdredhur. Sipas të nderit Jonus Kafila, i cili diku e kishte lexuar, një nga sultanët e parë, mos gaboj Murati i dytë, diçka e tillë, nuk dinte shkrimë këndim dhe në mbarim të një betaje, i duhej të nënshkruante diçka, një akt ampushimi apo paqe. Edhe i dhanë për ta nënshkruar, nuk dinte atëre futi gishtat dhe tregishtat në boj, në shishën e bojës, i ngjeu dhe bëri një kështu, një zbukurim, si athamendja. Me kalimin e kohës, ata shkruesit e pallatit mbretëror u munduan t'ja zbukuronin dhe diçka ja rregulluan. Dhe ajo ngeli si një stamp veshi i sultanit. E ka të zbukurimin dhe brenda saj ata natyrisht kanë shkruar të versetet të Kuranit, fjalë di jo Zoti, jo këto pejgamberi, më kanë shkruar të gjëra të tjera dhe zbukurime. Kuptohet. Zbukurimet ishin në funksion të atij që e shkruante apo edhe të rëndësisë së vet fermanit. Kështu që sasia e fermaneve është goxha. Çdo sultan kishte vulën dhe stemën e tij. Prandaj nëpër këto dokumenta duket që janë edhe të ndryshme firmat. Në krahasim me vendet e tjera ballkanike që kanë qenë pjesë e perandorisë osmane, rezulton që në Shqipëri numri i fermaneve sultanore është tepër i madh. E kjo do të thotë për disa specialistë që mbritja e fermanit në Shqipëri ka qenë një ngjarje e zakonshme. Administrata turke ndiqte centralizim të jashtëzakonshëm të dokumentacionit. Fermani vinte në Shqipëri, kopjohej nga Akadiu në të famshmet regjistrat e sigjileve, të cilat në natyrën e tyre ato janë kodik. Njësoj si kodikët flasin të komunitetet krishtera, dhe rikthehej prapë në Stamboll. Këtu nuk ruhej originali, nuk ishin të drejtë të mbanin originale. Këto fermane kur vinin, natyrisht kopjoheshin nga Kadiu i cili ishte një gjyqtar, si mas ligjeve të shëriatit, i vinte të vullën firmën dhe ato kishin fuqi juridike, njësën si tishtë originali. Në rastin kër e merënin familje, si që këto përmëndaun, apo komunitete, si që është rastin manastirit të Kamenës, në afër Gjirokastrës, atëre rinin originalet këtu, sepse ishte një person që e merë në dorë këtë ferman, ndërsa kur i vinte zyrës, instancës, kopjoj dhe dërgoj prapë. Po kështu janë dhe bujrullit, emërnamet, mazbatat, janë shumë lloje dokumentash, berate, lloje të ndryshme dokumentash. Fermanin e nxjerr sultani, nga njerë nxirte dhe veziri i mafë, është një lloj vendimi. Në një dallim të madh nuk ka në një dallim të madh, por normalisht nxirte edhe veziri i madh, se veziri i madh i bie kryeministri, janë vendime. Të tilla në arkiv ka shumë, më thonë, sepse regjistrat e sigjilateve, sigjilatet, që është shumë si sigjil, sigjilate, neve kemi nga vilajeti i Shkodrës, vilajeti Janinës, saksisht ka Sanxhakun e Beratit, provincën e Beratit e kap Janina, kemi Elbasanin që e kap vilajeti i Manastirit, nuk kemi nga vilajeti i Shkupit, që kap Kosovën, që nuk kemi nga, kemi nga këto tre vilajete. Tash Shkodra ka Durrësin dhe Tiranën, kemi regjistrat të Tiranës, Gjykatës Shërisë Tiranë, Durrës, kemi të Elbasanit, Korçës, diçka të Manastirit, po pak, kemi Beratin që është shumë, kemi diçka nga Vlora, do me thënë, është një mori. Ky numër mjaft i madh fermanësh vërteton edhe një herë se lidhjet midis hapësirës shqiptare dhe kryeqendrës perandorake kanë qenë të vijueshme në përshekuj dhe madje të një rëndësie të tillë sa që nuk mund të shpreheshin me dokumenta të tjera do sido, veç se me fermane sultanor të shkruar me gërmari dhe të qëndisur me kaligrafi aristokratike. Profesor Dr. Shaban Sinani hedhë dritë
mbi rëndësinë e veçantë të fermanëve në një aspekt më të gjerë, në aspektin ballkanik. Fermanët përmbajnë akte perandorake për raportet ndëretnike në Ballkan, për raportet ndërrajonale në Ballkan, për raportet ndërfetare në Ballkan, për pozitën e kishës në raport me shtetin, për pozitën e faltoreve të tjera në raport me shtetin, për rolin e veprimtarëve shqiptar në kuadrin e perandorisë osmane, qoftë atyre që ishin funksionar të saj, qoftë atyre që ishin kundër perandorisë osmane. Është realiteti shqiptar që shprehet në këto fermanë. Praktikisht, mendoj se nga vetë përmbajtja e këtyre fermanëve, identifikohet se vetëm në Shqipëri mund të vinin. Për shembull, janë 8 fermanë të cilët lidhen me dekorim, shpërblim, dhënje titujsh dhe gradash. Fermanët nga vetë tipologjia e tyre kanë qenë akte që ishin vepra arti, përveç se përcjellëse të një kumti perandorak. Punohej shpeshherë me arë, punohej me dizenjo dhe punohej kështu jo vetëm për të nderuar firmën e sultanit, por edhe për faktin se fermani në fund kthehej në portën e lartë. Fermani shkruhej për të çuar. Është për të kthyer në portën e lartë. Po, fermani shkruhej për të çuar kumtin atje ku adresohej. Dhe mbasi kopjohej në regjistrin e kadiut, sjellësi i fermanit duhet ta kthente atë në perandori. Fakti që janë afërsisht 70 ferman original që ruhen në arkivat e Shqipërisë, do të thotë që ndoshta janë prerë 70 koka sjellësisht të fermanëve, nga ata që kanë qenë të interesuar që kumti i tyre të mos shpallet dhe bashkë ose janë mbajtur peng edhe fermanët edhe lajmësit. Përndryshe, fermanë duhet ishin kthyer në perandorinë osmane. Kështu, mes hamendjesh, mes kërkimesh dhe mes legjendash, historia e fermanëve vjen deri në ditët e sotme. Por çdo ferman, më thon studiuesit, fillonte me fjalët: i ditur i më të diturve, i lart i më të lartëve, i plot fuqishëm i më të plotfuqishmëve. Unë sultani i perandorisë më të madhe në botë, urdhëroj. Vetëm pas kësaj, shtjellohej çështja në ferman. Dhe në fund, fermani mbyllej me formulën: unë kështu gjykoj dhe kështu do të bëhet. Asnjë të mos kundërshtoj. Të gjithë të binden. Fermanët që aktualisht rruhen në arkivin qendror të Shqipërisë, ashtu si pjesa më e madhe e dorëshkrimeve sultanore, janë të plotësuara me gërmari. Ato shquhen për një përsosmëri stilistike dhe elegancë në të shkruar. Ato dëshmojnë rrafshin aristokratik të komunikimit zyrtar midis portës së lartë dhe administratës vendore. Si që shihet, fermanët janë dokumente me rëndësi për të ndriçuar vetë kulturën zyrtare të asaj perandorie, si dhe jehonën e saj në vëndet që kishte pushtuar. Shkruesit e fermanëve sultanor duhet të kenë qenë kadilerë të zotë, të zgjedhur dhe me kaligrafi të përsosur. Pjesa më e madhe e fermanëve, përveç në nënshkrimit sultanor, ka edhe mjaft miniatura që meritojnë të studiohen më vete si një formë arti të zbatuar. Kështu, vetë shkrimi nuk është thjesht një shprehje teknokratike, por një art më vete. E kjo tradit dokumenta shtregon që në kohën kur Shqipëria ishte pjesë e perandorisë otomane në Shqipëri, ka pasur një elitë që jo vetëm i lexonte kumtet e kryeqendrës, por rronte edhe me shijen e saj. Dhe ja se që më thot Nevila. Ata ishin profesionist dhe neve në arkiv fatmirësisht kemi disa, po themi bloqe ose fletore ose çfarë do lloj emri mund t'i vëmë, po bloqe janë, më thënë ka një format të vogël të shkruzve të oborit të valiut të Shkodrës, bushatlinve.
Bushat lind, si çdo familje, po themi princërore, apo që sundonte në një krahin të caktuar, në një farë kohë bën jashtëzakonisht fuqishëm. Po si ata dhe të tjerët, Ali Pasha të Pelena kishte, jo vetëm me portën e lartë, kishin njerëzit e tyre që i mësonin. Sepse nuk ishte vetëm arti i shkrimit bukur, sepse Osmanishtja ka shumë shkrime, nuk është një. Më thënë, janë disa variante dhe për dokumenta si mas rëndësisë të tyre, për shumë po themi një ferman vinte për një emrim, shkruesh me një loj shkrimi. Një ferman vinte për dënimin me vdekje me një loj shkrimi tjetër. Vinte për një disa loj shkrimesh, ose bukur shkrimesh, në që se do t'i themi këshu. Atere, nga arkivi i familjes të Bushatlinve, ne kemi trashëguar, kemi sot në arkiv, disa fletore që ne i themi me karakter epistolar. Atje, ata njerëz, ata djem që i merni në pun, i jepni dokumenta të arkivit të tyre, dhe ata i kopionin, mësonin stilin e të shkruarit dhe mënyrën e kompozimit ose të formulimit të një shkrese. Dhe këto janë një mini arkiv, sepse ne nuk kemi më dokumentat originale të Bushatlinve, nuk i kemi trashëguar, humbën, për motive nga më të ndryshmet, këto fletore kanë shpëtuar. Po, çfarë shkruhet në këto fermane për Shqipërinë? Porta e lartë, me firmën dhe vullnetin e padishahut, ka sjell në faqen perëndimore të Ballkanit për herë lajme, si hariqe të mëdha, por edhe gjëma të mëdha, gradime dhe shkarkime, dhurime timaresh apo pronash si që quanin ato, lavdi dhe gjakderdhje të shumët. Çdo sultan me një firmë kishte në dorë ndryshimin e fatit të një individi, të një familje apo të popujve që bënin pjesë në këtë super shtet. Nga përmbajtja e tyre, mund të nxirren të dhëna mjaft të rëndësishme për rolin e shqiptarëve në raport me portën e lartë, për rolin dhe kontributin e tyre në qeverisje, për rebelimin e tyre, për marrëdhëniet mes vilajeteve, për gradat dhe oficjet që gëzonin nga porta e lartë, si dhe për marrëdhëniet ndërfetare dhe ndërrajonale. Arkivi ruan kështu fermane tepër të hershme. Punonjësia e arkivit më tregon se ky ferman i përket vitit 1496, e në të, sultani urdhëron që tokat e Katundit Vitkuq t'i dhurohen Ilias Bey Mirahorit, një të krishteri. Ky dokument mbahet më pas edhe si akt themelimi i qytetit të Korçës. Por ndërkaq duhet thënë që për merita dhe trimëri në luftë, shqiptarve u janë dhuruar timare, toka buke, kullota e të tjerë. Gati gjysma e fermanëve bëjnë fjalë pikërisht për këtë gjë. Por fermane, berate apo kumte janë dërguar edhe për zgjidhje problemesh të përditshme. Në këtë arkiv gjenden gjithashtu edhe dokumentat të kësaj natyre. Kështu, në një ferman të Sultan Mahmutit të dytë, 1838, urdhërohet zbatimi i lishëm i kërkesës e një banori të qytetit të Shkodrës, i cili ishte ankuar sultanit se të afërmit e tij, kushurin dhe kushurirat me dredhi dhe me ndërhyrje, kërkojnë t'i merrnin pronën e tij, dyqanin dhe shtëpinë e trashëguar. Nga përmbajtja e fermanëve, rezulton se ka disa përfundime të historiografisë shqiptare që duhet të relativizohen, e midis së tjerash edhe përfundimet në lidhje me shëndrimet demofetare që kanë ndodhur në atë kohë. Nga 45 ferman që gjenden në arkivin qendror të shtetit, 7 prej tyre urdhërojnë mbrojtjen e interesave të krishterëve të Shqipërisë, mosënimin e pronave të tyre. Në një ferman tjetër të vitit 1618, sultani i falte familjes Biçoku disa prona, por 2 vjet më vonë, po i njëjti sultan dërgonte ferman në Elbasan për të vërtetuar ankesat e popullit ndaj kësaj familje. Në një tjetër ferman në 1699, sultani ndalon ushtarakët për të marrë tokat e kishës së Delvinës. Ky kujdes ndaj kishës dhe pronave të saj, i zbuluar në këtë ferman, hedh dritë mbi raportet ndërfetare në Shqipërinë asaj periudhe, mbi tolerancën fetare të perandorisë otomane. Në vitin 1701, me një ferman të veçantë, sultani u njifte priftërinjve të Delvinës të drejtën e zotërimit të pronave të kishës së tyre. Aq i kujdesshëm është treguar porta e lartë ndaj qytetarëve të saj, sa vetë sultani, në 1734,
ka nisur një tjetër ferman për mos të ndërhyrë në pronat e një të krishteri. Në vitin 1862, kemi një tjetër ferman që urdhëron rindërtimin e kishës së Shën Haralambit në komend të Sarandës. Me sa duket, veç anës propagandistike, këta ferman tregojnë edhe frymën tolerante ndaj etnive dhe religioneve të tjera. Duket që ky ekuilibër është ruajtur me mjaft kujdes nga porta e lartë. E mund të thuhet se është ky ekuilibër edhe treguesi i gjatësisë së perandorisë osmane. Kur ky ekuilibër u prish, thon historianët, u shëmb edhe vetë perandoria osmane. Unë mund të theksoj se nga studimet e mija shumë vjeçare në fushëm e historisë osmane, qoftë të Shqipërisë, qoftë të Ballkanit, jam bindur për një gjë që perandoria osmane, historia osmane e Shqiptarve dhe e Ballkanëve, sigurisht ka nevojë për rishikime me mbi baza shkencore. Jo rishikime se për hir të rishikimeve, por mbi baza shkencore. Do me thënë që të eliminohet retorika e përdorur vende pa vend. Po, të kuptoj. Dhe të flitet me një gjuhë rrethësi shkencore, që i takon historiografisë shkencore. Të eliminohen qëndrime që kanë qenë të motivuara jo shkencërisht. Dhe sigurisht që në mbi këtë bazë vlen të shikohet edhe natyra e sistemit osman, ndërtimi dhe funksionimi i shtetit osman, në mënyrë që të në këtë pikpamje të gjendet ose të shikohen më drejt shkencërisht dhe natyra e raporteve të shtetit osman me popullsinë shqiptare. Dhe edhe me popujt e tjerë të Ballkanit sigurisht. Dihet tashmë se shteti osman ka pasur një politikë të tillë e cila në parim në themelin e vet nuk i mbyllte ose nuk pengonte apo nuk eliminonte komunitetet e ndryshme jo turke pra dhe me përkatësi fetare tjetër. Kjo tregohet qartë jo vetëm në rastin e Ballkanit, po dhe në rastin e shqiptarëve. Sigurisht që edhe ju e dini që vërtet në rastin ton një pjesë e mirë e popullsisë kaloi në islam për një sër hir të një sër faktorëve, por në pjesa tjetër mbeti në besimin e krishterë, qoftë ortodoks, qoftë katolik. Dhe ne këtë e trashëgojmë edhe sot e kësaj dite. A ka dokumenta reale në performancë të ndryshëm që ju keni parë që dëshmojnë pikërisht argumentin që ju thoni? Po sigurisht që ka. Sepse desha të them te që shteti osman në ndërtimin e tij, në politikën e tij ka pasur disa parime të cilat lejonin ekzistencën dhe funksionimin e këtyre komuniteteve. Dhe ka pasur një sistem i cili në histori ka hyrë me emrin sistemi i mileteve, që sistem që lejonte që komunitetet e ndryshme, me përkatësi fetare të ndryshme, mund të ekzistonin brenda qatisë së shtetit osman, me disa të drejta të caktuara që u anjifte vetë shteti osman. Kështu që mbi këtë bazë e pasqyruar kjo edhe në fermanet, si një kategori kryesore dokumentacionit osman, na jep të drejtën të mendojmë se politika e shtetit osman në këtë pikpamje ka pasur element të tolerancës ndaj këtyre feve, ndaj komuniteteve fetare të ndryshme nga feja zyrtare e shtetit osman që ishte feja islame.
Nga disa dokumente, del se për pronën, pasurin, jetën e individit, për taksat, për ndërtimet e kishave apo xhamive, porta e lartë tregonte të njëjtin qëndrim si për gjaurët, ashtu edhe për muslimanët. Ja pse besimi asnjëherë nuk u bë shkak për përçarje. Gjithashtu, në koleksionin e fermanëve original që ruhen në Shqipëri, nuk mungojnë edhe dokumentet që i dërgohen administratës vendore, siç është ky i vitit 1769 për mbrojtjen e pyjeve. Ky ferman, që i përket vitit 1805 dhe bën fjalë për emërimin e komandantit të garnizonit të Beogradit, vërtet nuk ka lidhje të drejtpërdrejtë me Shqipërinë dhe shqiptarët. Por si vend e fqinje, Shqipëria me sa duket duhet të ishte në dieni për këtë emërim dhe për këto ndryshime. Ja pse edhe gjendet kopja e këtij fermani në këtë arkiv. Po kështu, në arkivin qendror të shtetit shqiptar ka edhe një sër fermanesh të tjerë që lidhen me emërimin e komandantëve të kalave të ndryshëm në Shkodër, në Elbasan, në Lezhë e të tjerë. Fermani i fundit me vulën dhe firmën e Sultan Hamitit të dytë, që ruhet në arkivin qendror të shtetit shqiptar, mban vitin 1906. Ai bën fjalë për ndërtimin e një shkolle në Lukov. Hamendjet mbi sasinë e fermanëve të ardhura në Shqipëri nga Perandoria Osmane janë të shumta. E këto hamendje mjegullohen aq më shumë nga koha, pasi kjo kohë, me erozionin e saj, ka bërë të mundur edhe shkatrimin apo djegjen e arkivave turke. Nga ana tjetër, vetë njerëzit e zakonshëm pyesin: vërtet ka pas kaq shumë ferman? Në një këndvështrim, e pikërisht nga këndvështrimi gjeografik, Shqipëria ishte vendi më i largët i Perandorisë Osmane, skaji më i largët i saj. Mirpo, edhe ky cep i lirisë së poshtme kishte vezirët apo pashallarët e vet, komandantët në këtë perandori. Nga ana tjetër, duhet thënë se pikërisht këtu në Shqipëri kryqëzoheshin mjaft interesa të mëdha mes lindjes dhe perëndimit. Ndaj porta e lartë, karshi një vendi të tillë, nuk mund të qëndronte kurse si indiferente. Fermanët original që ndodhen këtu tregojnë edhe një herë për raportet mjaft interesante të të shikuarit të ngjarjeve që ndodhnin në Shqipëri. Edhe pse një supershtet me një shtrirje teje të madhe, porta e lartë nuk e neglizhonte problemin e katër vilajeteve të shqiptarëve. Nuk i neglizhonte kurse si kryengritjet e tyre, Ali Pashën apo Bushatliun, si dhe çdo revolt të një të krishteri. Dëshmi të luftës dhe përpjekjes së shqiptarëve në përshekuj dalin qartë në për këto fermane, pasi brënda tyre janë edhe aktet e urdhërimit për të prerë koka. Shkalla e centralizimit të pushtetit Osman, por njëkohësisht dhe informacioni që ndodhet në këto fermanë, është jashtëzakonshëm. Më shqetësues është fakti që nuk po përgatitet një brez i ri orientalistësh të formuar, që të njohin kaligrafitë ndryshme, sepse shkrimi Osman ka ndryshuar her pas here, ndryshojnë evolucionin e kaligrafisë Osmane dhe në këtë mënyrë të kenë mundësi të komunikojnë. Është një problem botëror, komunikimi me gjuhët e vdekura dhe me shkrimet e vdekura. Ky është të problemi i si të thuash i breznisë re të dietarëve osmanist. Po, cili është në të vërtetë impakti që ka njohja me fermanët, informacioni i tyre? Ja se çfarë mendon profesor Shaban Sinani? Thelbi i këtyre koleksioneve që janë koleksione të rralla dokumentesh, qofti kodikve, qofti fermanëve, është se në kohën e sotme bëjnë të ditur identitetin historik të shqiptarëve dhe pohimi i identitetit një populli në një periudhë kur kulturat shkojnë me një vrull të madh drejt globalizmit është një gjë shumë e rëndësishme. Këto koleksione dokumentesh jo vetëm shpallin pjesë të identitetit të popullit shqiptar, por bënë të ditur gjithashtu se kultura, qytetërimi shqiptar kanë pas karakter dhënës. Dhe kulturat që kanë karakter dhënës, Pika referencë pastaj? Jo vetëm që mund të shërbejnë si pika referencë, por kanë një vetëmbrojtje.
në proceset e mëdha të integrimit. Kurse kulturat që nuk kanë karakter dhënës, në mënyrë veçantë kulturat e vogla, globalizmi sa të mira ka, aq është dhe një rrezik për to. Një prej qëllimeve që ne kemi punuar për t'i bërë publike këto koleksione ka qenë pikrisht kjo, që të bëjmë të ditur pjesë të identitetit kulturor të shqiptarëve, mundësisht të ndikojmë në imazhin e Shqipërisë ose më saktë të zbulojmë atë që tani gjithnjë më shumë pe përdorim, atë që ne quajmë një Shqipëri tjetër, që nuk është Shqipëria e trafiqeve, Shqipëria e krimit, Shqipëria e tranziteve të gjithfarshme, po Shqipëria e kulturës, Shqipëria e vlerave, Shqipëria e një qytetërimi të hapur, që ka qenë bujare për të pranuar, por ka qenë dhe fuqishme për të dhënë. Bota drejt së cilës po priret për të bashkuar populli i Ballkanit, nuk është gjë tjetër veçse në thelb një bashkësi federative, shumë komshe, shumë gjushe, shumë feshe. Historia e ish perandorisë osmane, me pushtet të plot, të fort dhe absolut, si dhe dëshmit e tolerancës, si janë gjë tjetër, veçse një mësues që i flet së artmes për mes së shkuarës. Ndaj, njohja me këto ferman, nuk është gjë tjetër, veçse një pjesë e njohjes së historisë sonë.